Horoskopi në Top Albania Radio. Dashi, sot do të mirëprisni Marsin, mbrojtësin tuaj qellor në shenjën tuaj. Pas disa muajsh, në të cilët ju mungonte energjia për të bërë gjithçka që dëshironet, do të fillojë një fazë fuqisë së madhe. Gjëra të bukura do të vinë së shpejti. Demi, sot Marsi do të largohet nga qielli i peshqve për të kaluar në dash. Nga atje planeti nuk do të jetë armiqësor, por do të bëhet i fshehur. Në planin fizik do të jeni më pak të mbrojtur. Do të duhet i kushtoni më shumë vëmendje shëndetit tuaj. Binjakët, sot Marsi, planeti i forcës, erosit dhe pasionit, do të jetë sërish miku juaj. Në fund të majit, Jupiteri do të arrijë në shenjën tuaj. Një kapitull i ri, shumë premtues në jetën tuaj, do të fillojë. Gaforia, Marsi sot do të bëhet i kundërt. Nëse deri më tani jeni ndjerë mirë dhe keni qenë të palodhur, në orën e vijim energjitë do t'ju shterohen. Do t'ju duhet i dorëzoni ato në mënyrë inteligjente. Të kujdeseni për formën tuaj fizike. Luani, sot Marsi do të jetë sërish aktiv, por të duhet përballeni me një Venus në shesh. Beqarët do përjetojnë lehtësisht afera të rastësishme. Njohje për një natë e kështu me radhë, por me një të ardhme që nuk premton. Virgjëresha, sot do të shpëtoni nga Marsi përballë. Gradualisht do të arrini të rifitoni formën fizike që ju ka munguar kohët e fundit dhe të përfundoni çdo detyrë pa u ndier të raskapitur. Peshorja, Marsi sot do të bëhet përballë. Tani tutje mund të ndiheni edhe më nervoz, të acaruar ose letargjik se zakonisht. Do të duhet vazhdoni me qetësi dhe durim, pa kërkuar shumë nga trupi juaj. Akrepi, Marsi sot nuk do të jetë në një aspekt të favorshëm, por do të bëhet neutral. Nga orët e ardhshme planeti kush nuk do t'ju shkaktojë probleme, por mund të përjetoni më lehtë tensionin nervor, ankthin apo lodhjen. Shigjetari, sot Marsi do të jetë sërish aktiv. Lajme të mira, do të gjeni pak nga pak forcën dhe optimizmin që ju ka munguar kohët e fundit. Premton të jetë një kohë e shkëlqyer për të rikthyer në lojë, si në dashuri, ashtu edhe në punë. Britsjapi, sot Marsi do të arrijë në qiellin e dashit dhe do të bëhet i kundërt. Do t'i duhet i kushtoni më shumë vëmendje mirëqenies suaj fizike, të shmangni qëndrimin deri vonë dhe sforcimin e tepërt dhe të filloni një dietë detoksike. Ujori, sot Marsi do të aktivizohet sërish. Më në fund do të filloni të ndiheni më të fortë dhe më të gatshëm. Do të keni më shumë shkaftësi dhe guxim. Në dashuri do të fillojë një periudhë mjaft delikate. Është më mirë të bëni kujdes të dyfisht. Peshqit, Marsi sot do të lërë qiellin tuaj për të kaluar në dash, tokë neutrale. Nga ana tjetër, afërdita do të bëhet sërish aktive dhe do t'ju lejojë të rikuperoni në dashuri. Takime të reja për zemrat e vetmuara. Horoskopi në Top Albania Radio.